Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit të Muhamet Rrëmbullaku, drejtori i policisë kriminale Neritan Nallbati dhe drejtori i departamentit për sigurinë publike Rebani Jaupi kanë kallëzuar për përhapje të lajmeve të re me kushtrim Selimin, i shefin e sektorit në agjensinë e mbikëqyrjes policore. 39-vjeçari është shpallur në kërkim nga policia pasi kishte financuar lajme të re me kundër drejtuesve të lartë të policisë së shtetit. Deri më tani ndaj kushtrim Selimit rëndojnë 4 kallëzime. 39-vjeçari në bashkëpunim me shtetasin në Regjina Omeri Zeqiri 34 vjeqe, punojnë se në agjensinë e mbikëqyrjes policore në drejtorinë rajonale Durrës dhe gazetarin Ervis Hasanaga, kishin hapur portalin shqipnews.info dhe publikonin lajme kundër drejtorve të policisë së shtetit. Si që thuhet edhe në dosje, gazetari Ervis Hasanaga paguhej 600 euro në muaj nga kushtrim Selimi, i cili i dërgonte lajme me informacionet e reme për drejtorit e ti, për mes kolegës Regjina Omeri, familjarët e personave të përfshirë, konkretisht efektives Regjina Omeri dhe shefit kushtrim Selimi, janë zyrtar të lartë në hierarkinë e shërbimit informativ të shtetit. Shtetësja Regjina Omeri Zeqiri rezulton se është bashkëshorte e shtetasit Fisnik Omeri, kreu i degës së shërbimit informativ të shtetit në Kavaj. Kushtrim Selimi që financon të portalin për të shkruar lajme të reme për drejtues të lartë të policisë së shtetit, që rezulton se ishin edhe shefat e ti, ka vëlla kreun e departamentit kundër narkotikve në Shish Tiran, shtetasin Kreshnik Selimi.